Kompania Alp Control ka planuar se llogaritë bankare në Bruxelles si pjesë e Eurocontrol janë të bllokuara. Në raportin e vitit 2021 sipas monitor nënvizohet se për këtë shkak ka pasur probleme me paranë në dispozicione dhe shlyerjen e detyrimeve. Sipas materialit të ardhurat në total duhet të ishin 20.98 milion euro, madje me një rritje prej 56%, por problemet duket se kanë qenë të shumta. Shoqëria gjatë kësaj periudhe është përballur me vështirësi për likuiditet si pasojë pamundësisë të përdorimit të fondove në llogarinë e saj bankare jashtë vendit, duke ndikuar në frenimin e një ecurie normale të punës së saj, thuhet në dokument. Megjithatë, në raport nuk bëhet e ditur se cili është shkaku i ngrirjes së llogarive, por për më herët në raportin e kontrollit të lartë të shtetit është theksuar se biznesmeni italian Francesco Becchetti pasi fitoi gjyqin prej 120 milionë eurosh ndaj Shqipërisë, nisi të marrë të ardhurat në llogarinë që shteti shqiptar ka jashtë vendit, me syre dhe ato të Eurocontrol. Po për të vijuar punën, agjencia ka ndjekur rekomandimet e Eurocontrol për të mirë menaxhuar shpenzimet, duke i ulur ndjeshëm ato pa cënuar mbarvajtjen e punës.